Një 19 vjeçare ka denoncuar në komisariatin e policisë Shkodër se një shtetas 20 vjeçe ka përndjekur dhe ka dhunuar atë. Komisariati i policisë Shkodër shpalli në kërkim shtetasin e në 20 vjeç, banues në fshatin Bardhaj pasi ka kallëzuar një 19 vjeçare se ky shtetas e ka përndjekur dhe e ka dhunuar. Po punohet për kapjen e shtetasit e në dhe për verifikimin e këtij kallëzimi. Komisariati i policisë Malsi e Madhe referoi materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin Fërë, banues në fshatin Bajz, pasi u kap duke ndërtuar një tent me konstruksion metalik pa lehtë përkatëse. Ndërkohë, komisariati i policisë Puk referoi materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin BS 35 vjeç, pasi dyshohet se për motive të dobta ka fyrë dhe ka goditur një 51 vjeçar. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëdhenjshme.